Drejtor, thotje që për të vitë rishkollor ka një rënje të theksuar të regjistrimit të nxënësve si në ciklin fillor, ashtu edhe në arsimin e mesëm. Sa e vërtetë është kjo? Atëherë, në lidhje me regjistrimet e këtij fillimi viti shkollor, të cilat zyrtarisht raportohen në datën 20 tetor, pavarësisht se faza e regjistrimeve ka përfunduar, por duke pasur parasysh raportimet që vijnë zyrtarisht nga të gjitha institucionet arsimore, mund t'ju them që në vazhdim të këtyre viteve të një pasqyshme ka një rënje të numrit të nxënësve. Por nuk bëhet fjalë për një rënje alarmante, por është një rënje e pritshme, e normale, më duket mua, që kemi thënë herë të tjera që vjen kryesisht për shkaqe natyrale, për shkaqe biologjike. Pjesa më e madhe e çiftëve të reja janë ato jashtë, jetë emigracioni, lidhjet e pakta, vizitat demografike, që janë në Shqipëri janë një fenomen i pas viteve 90. Nga për sa është raportuar që bëhet fjalë për një rënje shumë të madhe, nuk bëhet fjalë për një rënje shumë të madhe. Unë po ju citoj që në shtator të 2016 në klasën e parë janë regjistruar 2025 nxënës. Ndërsa në shtator të 2017 deri në momentin që flasim bashkë, në klasën e parë gjithë nësinë arsimore vendore të tjerë, rreth i tjerë, jo qartë të tjerë, janë regjistruar 1953 nxënës. Pra siç e shikoni, bëhet afërsisht fjalë për afërsisht 70 nxënës më parë. Në total, duke pasur parasysh në arsimin e detyruar nga klasa e parë deri në klasën e 9, vitin e kaluar shkollor kanë qenë 19066 nxënës në shtator në klasën, kësaj shifre po i referohemi, ndërsa në këtë shtator kemi 18566 nxënës, pra siç e shkonin në rastin me afërsisht 600 nxënës më pak në gjithë ciklin e detyruar. Në total, shtatori i vitit kaluar me shtatorin e këtij vitit bëhet është relativisht një shifër rreth 1400 nxënës më pak. Por ju sqaroj që të dhënat përfundimtare, zyrtare që raportohen Ministrisë së Arsimit me informacionet e ardhura nga shkolla, sipas institucioneve, janë të datës 20 tetor. Do ka probleme në shkollat e qarkut të Firit. Mësimi në turne në qytetin e Firit është në tre shkolla. Është tek shkolla në Ifrashë, tek shkolla Lirikore që bëj klasat e ciklit fillor. Këto janë shkollat e mëdha, me numër zonë mëdha, kanë prej 30 vjetësh që bëjnë mësimin turne. Është vizituar këto ditë me bashkinë e Fierit dhe kryetari ka dhënë urdhër të menjëhershëm që dy të paktën dy klasa të ndryshojnë situatën. Kemi një situatë gjimnazi Perikli Gonovi dhe atje edhe këtë kemi raportuar. Pritet vi bankat, por ju sqaroj që është për shkak të tavolinave. Të karrige. E po është janë dytarë. Ne kemi kthyer vetëm katër klasa turën të dytë me vendim të shkollës. Bashkia ka mbledhur banka nga të gjitha anët dhe ka marrë masa ditën para mësimit aty të fillonte normalisht. Këtë situatë kemi. Dhe në përgjithësi pastaj në shkollat e tjera mësimi është vetëm tur. Kemi vetëm dhe një shkollë në Strum, që kemi raportuar edhe këtë, dhe kjo për shkak se shkolla është duke u rikonstruuar dhe donatori tat nuk e ka përfunduar, ka kërkuar edhe 10 ditë kohë për t'i dhënë trajtim fundimtar. Edhe ata e kanë kaluar me një tur të dytë në shkollë tjetër dhe në të gjitha shkollat e tjera përgjithësisht. A ndeshin drejtoritë e shkollave me prindër të nxënësve me tekat e tyre? Shiko, ky është sa shqetësuesh është ky fenomen për drejtorin arsimore të Fierit. E para unë mendoj që ne jemi të detyruar të shërbejmë prindërve dhe nxënësve deri në njëjtë. Kjo është detyra jo kryesore. Sigurisht ka shumë prindër që për arsye se janë punë, kanë probleme të punësimit të tyre, duan që të kenë fëmijët turën të parë. Ne këto situata po i marrim konsideratë në të vazhdueshme, ku kemi dhënë drejtorëve të shkollave që të bëjnë një analizë të plotë të familjeve, në kuptimin që nxënësit organizohen kryesisht ata që i kanë prindin në punë të jenë turën të parë, dhe kush e ka mundësi pasaj për turën të dytë, ato shkolla që kemi nevojë. Por gjithsesi, ne jemi e them prapë, unë nuk e quaj tek të prindëve, e quaj reagim ose një dëshirë të tyre për t'i patur fëmijën kushte sa më të mira dhe dëshira jonë është e tillë. Jemi duke bashkëpunuar për çdo rast, për çdo shqetësi të tyre. Faleminderit. Faleminderit. Ja, ja, ja.